Stadium, por jo vetëm. Arena kombëtare do të jetë investimi më i madh i kryer ndonjëherë për sportin në vend, por edhe një strukturë polifunksionale, ku futbolli është vetëm njëri aspekt. Me punimet që janë kryer 90% e tyre, impianti modern do të jetë gati për të prishur ritmin në gjysmën e parë të shtatorit. Por nëse do të luhet apo jo, gjatë asaj periudhe, gjithçka është në dorë të Federatës Shqiptare të Futbollit dhe Bashkisë Tiranë. Detyra kryesore është përfundimi i shesheve përreth stadiumit, pa të cilën UEFA bën të qartë pamundësinë për të zhvilluar ndeshje. Aktualisht ka nisur puna për shtrimin e tapetit të gjelbër, ndërsa ka nisur edhe montimi i 22.000 stolave që përbëjnë kapacitetin total të stadiumit. Impianti i ndriçimit është gjithashtu në përfundim, ndërsa në tribunën qendrore do të vendoset një monitor gjigant në mënyrë që të pranishmit të mos humbasin asgjë nga spektakli në fushë. Stadiumi është projektuar si një qendër polifunksionale e cila do të sjellë gjallëri dhe zhvillim të gjithë zonës. Sheshet për qark do të jenë strukturë një tjetër fytyre, qendra tregtare, ambiente për gatim familjar dhe fëmijët, lokale, restorante, zyra për Federatën e Futbollit dhe një muzë për historinë e futbollit shqiptar. Të gjitha këto do të shtrihen përgjatë 6 katëve të stadiumit, që do të kenë hyrje në çdo cep të tij. Arena kombëtare do të ruajë identitetin e stadiumeve të vjetër, Qemal Stafës, në të cilën holli rrënjët me fasadë, monumente kulture, e cila do të qëndrojë në hyrën kryesore. Kulla është një tjetër veçori si asnjëherë më parë një stadiumi shqiptar, e cila do të shërbejë si hotel i një prej brendeve luksoze në glob. Ndërkohë, stadiumi do të jetë gjithashtu ambient ideal për të zhvilluar koncerte të gjitha përmasave. Arena kombëtare nuk do të shijohet vetëm për 90 minuta të lojës, por impianti do të jetë i aksesueshëm për çdo orë të ditës dhe nga të gjitha moshat.